Ta zbulova. Tema është interesante sepse gjithë kameramanët dhe gjithë stafi Top Channel po e dëgjojnë. Tema si këto na sill gjithmonë ta kosa më shumë nga këto kosa. Po po po. Unë ja zbulova, unë zbulova që sot tek kësaj dite jemi akoma jo në kaluar 90-s, që kemi në. Ne jam këtu kam një mendim. Tani me mendimin e Glorës së mbyllim për sot. Me mendimin e Glorës së mbyllim për sot. Te u ka Gloria. Ne çoftë se në fillim thash ndihem shumë e parajgjuar personalisht, jam ndier më shumë në këtë skenë. Sepse në këtë studio dhe skenë e quajmë si të dëshirojmë. Sepse, si fillim, Bledi, do më thënë, mendimet që dha kanë qenë skandaloze. Bravo! Sepse, në të gjithë, në qoftë se ti, ecën me mendimin që çdo femër që këta kuar një të dënë të shkosh në natë reparti pas kë shkuar dhe me gjyshen time, se këshu i bia, sepse këshu i bia, po ti, 55, nërsa kam gjyshe 50, ti shkoni, s'ka problem. Sepse të shkosh me çdo femër që ti thua në ditën e parë për më është absurde. Unë jam, ju s'kam shkuar kur natën e parë, ndoshta s'do gjykoja kur as kënd për këtë gjë, unë personalisht nuk dua. Sepse kam qef që njëri unë ta njohë në logikë së fillem. Gloria Rovë që i kene, e mbyllit të doarit për sot, pas pak, tu, hëna apo djeli. Me dy rëtë super miqë. Graciano, kur shumë dhe më të tua, Graciano, ku shkon mundja? Deda, ja, ku, Hollywoodianja.